Shoferja Nadira Shahini është në timonin e makinës që nga vitin 1975. Mbi 40 vite që kryen këtë profesion, por jo vetëm. Ajo është gjithashtu edhe instruktorja e parë femër në historinë e shkollës së komunikacionit të vendit tonë, e cila ka përgatitur shofer që në ato vite e vazhdon edhe sot të nxjerr drejtues dhe drejtuese automjetesh. Ishte pasioni i saj veçantë për të bërë shofere, i cili dhe sot e ka bërë atë një prej instruktoreve më të kërkuara. Në vitet 70 të shihin një grua në timon ishte gjë e rrallë. Në të gjithë vendin, ato numëroheshin me gishtat e vetëm njerëz dorë. Por ajo nuk e ndrydhi pasionin, përkundrazi, e ndoqi atë për të punuar për vite me rrallë si shofere. Timonin e kanë kap në vitin 1975 dhe vazhdoi të jetë tepër suksesshme dhe sot që më drejtoni ju kamerën. Jam e vetmja femër në shkallë kombëtare dhe në Durrës jam e vetmja instruktore që s'ka femër tjetër. Dhe vazhdoj të nxjerr shofera me shumë sukses. Më pas, teksa mbaroi shkollën e komunikacionit, Nadira Shahini u emërua instruktore e përgatitjes së shoferëve të rinj në Durrës. Që nga ajo periudhë, ajo shprehet se numri i shoferëve të dalë nga mësimdhënia praktike dhe teorike në timon është tashmë shumë i madh. Një pjesë të veçantë e krenarisë së saj sot është fakti se numri i femrave në timon është shtuar shumë. Dëshira ime ishte që në femëri, kur kalonin kamionat në fshat, kur shpërisej ai pluri, unë mbetesha aty dhe vendosa të bëhem shofere e familje në atë kohë mbështeti, pavarësisht mendimeve patriarkale prapanike, por trendin e filloi Europa në 73-shin, Nadira Shiaksia e filloi trendin në 75-shin dhe vazhdoi të jem në timon. Nadira Shahini, çdo ditë për 4 dekada më radh ka qenë në timon për historinë e shkollës së komunikacionit të vendit tonë, ajo mbetet si instruktorja e parë me kontribut 40 vjeçar.